uroj që të kalon një ditë të bukur dhe të ndeni shumë për kujdesit. Të bja gjeni tësë, u ka fjallë e të rejtë një fjallë të bukur. Në emi tim personal, njëzve që më mbështesin, në emi me fshatarëve të fshatit Piro, ju falenderoj për kësë marrë në ratë të parë ju. We'll be right back.
Thank you.